Rara, spazak më dhe. Do të si më të kohës. Spazak më dhe. Ciao, Dakha. Ah, Goran. Ciao, Dakha. Vërtisha? Na, dhe kuaj, biber një, Allah. Vërtisha, para zastë të ka. Wallah, na. Da? Kura? Ha? E shtë da të një. Vërtisha? Ciao, Dakha, mama. Vërtish bina kom. Na, bëkha, vërtish një. Dhe, ma kaj. خزنه ليه بكم خزنه ها ابا كاي با كاي